Prezantimi i ministrit të mëshirën e sociale Blendi Klosi disa ditë më parë, i plan veprimit të qeverisë për kryerjen e një tjetër skanimi në skemën e personave që përfitojnë ndihmë ekonomike, që sipas tij do të shërbejë për të ndërtuar një database qendror dhe për të larguar nga skema abuzuesit, kanë gjallur reagimin e shoqatës së të verbërve. Sipas kryetarit të saj Sinan Tafaj, ky plan veprimi i qeverisë nuk mbështet kategorinë të verbërve, ul pagesat e paaftësisë dhe përjashton fëmijët në 2 vjeç të lindur me kufizime fizike. Vendosja e kritereve të moshës do të thotë që të vështirësosh jetën atyre prindërve që kanë fëmijë me aftësitë kufizuar. Baza mbi të cilën do të llogariten të ardhurat e pagesës aftësisë kufizuar do të jetë pensioni social, i cili është 67.000 lekë. Cënimi i pagesës aftësisë kufizuar, i filozofisë aftësisë kufizuar, një pagesë e pavarur dhe kompensuese për pasojë që sjell aftësia kufizuar është dëmtuar, është sënuar rast. Tafaj u bëri apel institucioneve dhe shoqatave për të ardhur në ndihmë. Në të kundërt, paralajmërojnë se do të ndjekin rrugë të tjera për të hedhur poshtë këtë plan veprim të qeverisë. Unë këtë shqetësim ja kam bërë të ditur organizatave kombëtare, siç është organizata e paraplegjikëve, organizatës së invalidëve, qendrës ndihmoni jetën, organizatës kombëtare të paaftëve. Pra të gjithë e dinë, të gjithë i kanë komentet, po unë shpresoj që ata do të reagojnë. Megjithëse të verbët janë të përgatitur për të reaguar që në këtë vjeshtë për edhe për çështje të tjera të shkeljes së drejtë të papërmbushura. Kryetari i shoqatës së të verbërve, tha se plan veprimi i paraqitur në Këshillin Kombëtar të personave me aftësi të kufizuar nuk u kundërshtua nga personi që përfaqëson këtë shtresë, pasi siç tha Tafaj, ai mbron interesat e qeverisë.